dita e kiametit dhe shenjat e saj. Kur të keqë përdore të amaneti, prite qastin, orë në fundit kiametin. U tha, e si është keqë përdorimi i saj o i dërguar i Allahut? I dërguar i tha, kur qeshtjet të besohen jo kompetentve, prite një qastin. Qasti është afruar, e njerëzit ende vetëm dëshirat ndaj dynjas i shtojnë dhe prej Allahut vetëm largimin e shtojnë. Para ditës së fundit do të pasojnë ditë kohra në të cilat do të shtrihet ignoranca, do të largohet dituria dhe do të shtohen vrasit. Prej shenjave të kiametit janë pezullimi i diturisë së pastër fetare, paraqitja e qehlit, ignorancës, përhapja e zinas, konsumimi i alkoholit, paksimi i meshkujve dhe shtimi i grave, diri në 50 gra të jetë një mashkull. Në kohën e fundit do të ketë në punës të tilë, të cilët do të dalin në mëngjes dhe do të kthehen nga puna në hidhrimin e Allahut. Nga shenjat e kiametit është mburja dhe gërimi i njerëzve në xhamit, ndërtimin dhe zbukurimin e xhamive. Nga shenjat e kiametit është edhe ajo kur njeriu do të kalojë pran xhamis e nuk do t'i falë në të dy rekate, dhe kur njëri do t'i japë selam, veç ati që e njehë. ku shpyetet për një dituri, e ky atë e fshe, në ditën e gjukimit do të lidhet me litar nga zjarri. Kur thinjet në islam, në ditën e kja metit, ajo thinja do të jetë dritë për të. As një hapë nuk bën birja ademit nga vendi ti para zotit vetë, për deri të mos pyetet për pesë gjëra. Për jetën se si e ka jetuar, për rinin se si e ka kaluar, për pasurin se si e ka fituar dhe si e ka shpenzuar, dhe për dijen, që ka vepruar si pasaj. Nuk ndodhë dita e kiametit përveç se mbi njerëzit e këqinjë. nuk do të ndodhë qasti, për deri sa nuk kalon njeri u pranë varit dikuj tjetër e të thot. Ah, si kur unë isha në vendin e ti. Nuk do të vi qasti për deri sa të lindë djeli nga përëndimi, e kura i lindë dhe njerëzit e shohin dhe të gjithë besojnë, por a i është momenti kur askujt besimi nuk i bëndobi nëse nuk ka besuar më parë, ose nuk ka figuruar as të mirë në besimin e ti. Transmetohet nga Aishja, Allah ho qoft i të prej saj, se ka thanë, e kam dëgjuar të dërguarin e Allahut, pa që Allahut qoft me të duke thanë, në ditën e gjykimit, njerëzit do të rinjallën të zbathur, të zhveshur dhe të bërë synet. Un i thash, o i dërguar i Allahut, a do të jenë bashkë femra e meshkuj e ta shikojë njëri tjetrin? A i, pa që Allah u qoftë me të dhe tha, oja ishe, puna do tjetë shumë me vështirë, se sa ti prekupoj një gjetë hilë. Para ndodhi se ditës e kja metit, do të paracitën shumë mashtrues dhe gënjështarë, të cilët do t'ju rëfej në rëfime të cilët nuk i keni dëgjuar fare më parë, as ju e as babalarë tuaj. Ruaj unë i prej tyre, që të mos t'ju humbin, devijojnë, apo t'ju sprovojnë. Përcaktimi i Allahut Pas meje, për umetin tim kam frikë për tri gjëra. U dhe heqësit e pa drejtë, besimin në yje dhe mohimin e përcaktimit Allahut, kaderin kur të përmendet kaderi, përcaktimi, përmbahuni, mos diskutoni për ta. Kur Allahu i lartë madhëruar e kryoj këtë botë, kryesat, me dorën e ti i shkroj, caktoj për vetën, vërtet, më shira ime e kam bizotruar hithërimin tim. Vërtet Allahu nuk i bën pa drejtësi besimtarit në veprën e tij të mirë. Ai për këtë do të jetë i shpërblyer edhe në këtë botë e edhe në botën tjetër. Kurse jo besimtarit i jep që në këtë botë për veprat e tij të mira e kur të vijë në botën tjetër, atij nuk i ngelet asnjë veprë e mirë me mirë. të cilën do të kishte fituar diçka të mirë. Vërtet Allahu i ka caktuar të gjitha përcaktimet. 50.000 vite para se të tokën dhe qiejt. Besimtari i fort është më i mirë dhe më i dashur të Allahu se sa besimtari i dobut, e në të dy ka dobi, ano nga ajo që të siel dobi, kërko ndih nga allahu e mos bën që Nëse të godet diçka, mos thuaj, si kur të veproja kështu, do të ndodhë të kjo, por thuaj, Allahu e ka caktuar dhe qka ka dashur a i ka vepruar, sepse fjala nëse i hapun shetanit. Nuk pengon për caktimin e Allahut asgjë, përveç lutjes, duas, e as se shtyn jetën, gjë veç mirësisë. Kujdesi nuk ndihmon në largimin e përcaktimit. O voglush, unë po të mësoj disa fjalë. Ruaj e Allahun, duke i kryer urdrat e ti dhe duke u larguar nga ndalimet e ti. Dhe i do të ruaj ty. Ruaj e Allahun do t'a gjeshat të në anën tënde. Nëse dikë e lutë, atëhere lutë e Allahun, nëse kërkon ndihmë, atëre prej Allahut kërkon ndihmë. Dhe dije se sikur mbar populli të mblidhet për të ndihmuar në diçka, ata nuk mund të ndihmojnë me asgjë veç me atë që ta ka përcaktuar Allahu. Por edhe sikur të mblidhen për të, të dëmtuar diçka, ata nuk do të ja dalin të të dëmtojnë përveç asaj që Allahu ta ka përcaktuar. Lapsat për shënimin e përcaktimeve janë ngritur, kurse fletët janë tharë, nuk shlyhet e as tuk ndryshohet për caktimi. Gjeneti dhe Gjehenemi Grupi i pari cili do të hyrë në Gjenet, do të jetë në figur të hënës 14 që, e ata më pas në figur të hyllit më të shëndrit shumë, i cili në qijel shëndrit më së shumëti. Zemrat e tyre do të t'jen një zemër, ndërmjet tyre nuk do të ketë mos pajtim, as hidhrime e as zili. Për çdo njeri do të ketë nga dy gra. Palca e kërcirit të cilëve do të shijet nga jashtë prej bukuris. Allahun do të madhërojnë në mëngjes dhe në mbramje. Ata nuk do të sëmuren, e as do të ketë tërfullime, jargosje. Krëhërit e tyre do të jenë të arit, e të tyre do të jenë të arit dhe të argjëndit, Ta gardët e tyre do të jenë prej druri aromatik. Mbrohuni nga zjarri, qoftë edhe me gjysëm hurme. E kush nuk e gjen as këtë, atëherë me fjalë të mirë. Kur i biri i Ademit lexon ajetet e Sejdës dhe bie në Sejdë, shejtani largohet prej tij duke qarë dhe duke thënë: Mirë për mua. I biri i Ademit U urdhërua që të bije në seqde dhe bëri seqde. Kurse unë u urdhërova për seqde, por refuzova, andaj unë e ka merituar gjhenemin. Vërtet beni Izraelitet undan në 71 grupe, ndërsa umeti im do tjeti ndar në 72 grupe. Të gjitha do të hynë në gjhenem përveç njerës. A i është gjemati bashkësia që praktikon sonetin. Përmbahu i sidkut, sinceritetit. Vërtet, sinceriteti shpije në mirësi, kurse mirësia shpije në gjenet. Njëri u që vazhdon të jeti sinqert të kallahu, e registrohet si dik, besimtari vërtet. Gënjeshtra shpije në prishje, kurse prishja shpije në gjehenem njeriu që vazhdon të gënjej, më në fund të Allahu e regjistrohet gënjështar. Në gjenet ka dhoma, pjesa e jashme e të cilave shijet prej brënda, kurse brendije e tyre prej jashtë. Allahu i madhëruar, ato i ka përgatitur për atë që ushqim ndan, të buta fjalë flet, a gjeron pandal dhe natën kur njerëzit flejnë namaz falë. Nëse robit tim ja merë dy më të dashurit e ti, dy sytë në këtë botë, shpërblimi i ti të kun nuk do tjetë tjetër përveç gjenetit. Allahu thot, nëse robin tim e sprovoj me dy të dashurit e ti, dy sytë, e a i bëndurim, do t'ja kompesoj me gjenet. Vërtet Allahu i madhëruar ja ka ndaluar zjarrin atij që thot la ilahe illallah duke kërkuar me këtë kënaqësinë e Allahut. Dyert e xhenetit hapen çdo të hanë dhe çdo të enjte dhe i falet në ato dy ditë secilit njeriu që nuk i ka shoqëruar asgjë Allahut përveç atij që është në i ivnim me vllajin e tij. U thuhet shtyjeni faljen këtyre dyve për deri sa të pajtohen. Gjehenemi është i rëthuar me epshe, kurse gjeneti është i rëthuar me vështirësi. Një grua do të hyjë në zjarë shkaku i macës, e pat lidhur atë dhe nuk e ushqeu e as nuk e la që vetë ushqejet me zvaritësit dhe insektet e tokës, dheri sa macëja Gjabiri të regonë se një njeri e pëetit të dërguarin e Allahut, pa që Allahut qoftë me të dhe tha. Si kur t'i falë të gjitha namazet e obliguara, a gjëruar muaj në Ramazanit, lejuar të lejuaran halalin, ta kisha konsideruar të lejuaran të lejuar, e ta kisha ndalur të ndaluaran haramin. Mirë po të mos shtoje as gjë në të tërkto, a do të kisha hyrë në gjenet. Pej kam beri, pa që Allah u të qoftë me të, tha, po. Dy loje të njerëzve janë nga banorët e gjehenemit, që ende nuk i kam parë. Njerëzit që ndorë kanë kam zhikë, si bishtat e lopës, me të cilët i rahin njerëzit dhe gratë të veshura me roba të tejdukshme, por lakuriqe, që i bëjnë lak urdhrave dhe shtyjnë të bën lak atyre urdhrave fetar. Kokat i kanë si koka e dëves. Nuk do të hynë në xhenet këto gra, e as do të nuk hasin erën e tij. Kurse era e xhenetit ndihet për një largësie aq e kaq. Në xhenet ka gjëra që syri si ka parë, e as veshis ka të gjuar dhe as që në mend të njeriu kanë kaluar. Kush dëshmon se nuk ka zot veç Allahut, hyn në xhenet. Ai që fjalë të fundit i ka la ilahe illallah, hyn në xhenet. Kush e takon Allahun, del para tij në ditën e gjykimit, e nuk i ka shoqëruar ati asgjë, hynë në gjenet.